Me gjithë së shkrimtarja dhe disidentja e parë femër ndaj regjimit komunist, Monsine Kokalari ende nuk është e përfshirë sa duhet në tekstet shkollore. Edhe pse u premtua në kremtimet e 100 vjetorit të lindjes së saj. Në fakt, krimtaria letrare e Monsines është shumë pak e njohur. Thjesht e njohim si një disidente, si një grua që ka qenë e përndjekur për shumë arsye politike, po jo që të ne t'i kemi, t'i njihemi dhe ta kemi në qendër të vëmendje për krimtarinë e saj si shkrimtare dhe si etnologe. Duhet të jetë më shumë e përfshirë në kurrikulat shkollore, Monsine Kokalari? Sigurisht se po, do më thënë ajo ka një krimtari shumë mirë të librat e veta, si Rrëth Votrës, apo që fa më thënë Nano Aplak. Ne kemi ese dhe kemi shkrimet të shkurta, skicat të cilat janë të mërkullushme. Të mërkullushme që faktikisht nuk përfshihen në këto. Monsine Kokalari është e para shkrimtare shqiptare. Dhe duke qenë si e tillë, ajo specifikisht duhet përfshihet. Mirë po, unë do t'ja rekomandoja këta dhe autorëve të librave, të cilët të kenë një kriter dhe një metodologji të sakt ku ato du të futen me qëllim që të nxënësit tanë të arri dhe të përfshihen gjithë autorët të cilët kanë dhënë kontribut. Këta nxënës janë të pakt në numër, të cilët kanë fatin të njihen me figurën poliedrike të Monsine Kokalarit, pasi ata studiojnë në shkollën që mban emrin e saj, e ku mësuesit e letërsisë janë kujdesur që në bisedat të lira dhe për vjetor ditëlindjesh t'i japin njohuri shtesë. Që kur kemi hyrë në këtë shkollë, domethënë sa kemi filluar të lexojmë fragmente të shkurtra dhe pastaj duke u rritur akoma edhe më shumë niveli letrar, jemi inkurajuar vetë, kemi marrë vetë kurajën të lexojmë, edhe Zyshana ka nxitur të lexojmë librat e saj, pasi ato janë në vepra letrare që s'duhen humbur asnjëherë. Si një shkrimtare talentuar dhe një disidenten, ajo përfaqëson disidenten e parë shqiptare. Shumë krenar që emri shkolla jonë mban emrin e saj. Figurën që nderon kombin ton, pavarësisht gjithçka që shteti u vë kundra saj, ajo arriti qëllimet e saj dhe jam shumë krenare që shkolla jonë mban emrin e saj. Para çdo pengese nuk e donte t'ja dinte nëse do futej në burg apo do vdiste, ajo thjesht donte të bënte gjërat sa më mirë. Mësuesja e letërsisë Refie Muçi thotë se ka ardhur koha që ajo të zë vendin e merituar në tekstet shkollore. Në shumë raste për vjetoresh apo sidomos në 100 vjetorin e saj, jemi marrë shumë me veprën e Monsines. Dhe ka qenë vetë nxënësit që e kanë lexuar, e kanë studiuar, e kanë punuar me shumë dashuri. Dhe në fakt e njohim vetë se kemi dëshirë dhe mbajmë emrin e saj. Por kjo nuk ndodh në shkollat e tjera dhe në nxënësit e tjera. Do të ishte diçka shumë e bukur që të përfshihej grupi i atyre hartuesve të teksteve, të përzgjedhin pjesë nga të gjithë figurat, nga të gjithë figurat, dhe Monsinea është një ndër figurat është më të rëndësishme. Në kuadër të 103 vjetorit të lindjes, nxënës të shkollës nënvjeçare që mban emrin e saj, zhvillua një vizitë në Muzeun Historik Kombëtar, në pavionin e terrorit komunist, e ku pa nga afër një dorëshkrim dhe një fotografi, si artefaktet e vetme që muzeu posedon nga Monsine Kokalari. Pasi objektet e shumta të saj, veshje, dorëshkrime dhe elementet e etnografisë janë të ruajtura nga familjarët.